pyetjet. Unë po ju respektoj në raport me pyetjet të adresuara, por sot realisht sot jemi për një çështje tjetër, më mallore, edhe pyetjet e adresuara nga ana juaj kanë rëndësinë vet, do të pa diskutim, por do t'ju përgjigjem shkurt me respekt të profesionit që mbani gjithë secili për ju. Absolutisht, policia e shtetit është në rrugë të mbarë për hetimin e rastit për të cilën ju i referoni. Zoti Kryeminist ka kërkuar nga policia e shtetit të zgjidhjen e rastit për të cilën mendojmë dhe gjykojmë që ne jemi në rrugën e mbarë për të zgjidhur rastin. Së dyti, për sa i përket operacionit të përbashkët, po kemi pasur korrespondencë, jemi në një grup hetimi të gjerë me prokurorinë e posaçme dhe vazhdojmë të jemi në një rrugë të mbarë për të gjithë personat të cilët i shmangën drejtësisë, qoftë brenda apo jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Vjen momentin pa anën e shkëmbimit të informacionit për dhënien para drejtësisë të autorit.